Kuptojmë, kjo është një super lojë që ne e bëjmë me super njerëz. E kemi bërë me dy super çuna, tani rada ta bëjmë me dy super goca. Frikët e lin pas fare. Tregoni tatuazhet gocat, super goca, tregoni. Tregoni tatuazhet, tregoni, theuni, gati. Okej. Okay. Tani përçafoni njëra tjetrën, filloni prekuni, vazhdoni, luani për kamerë, luani për kamerë. Okej. Okay. Kjo është një lojë shumë e thjeshtë, do vendoset në monitor, do ketë tekstin e një këngë shumë të famshme, okej. Po pse bën sikur ta kemi thënë më para? Shitja sikur nuk e di këtë gjë. Wow, tu thua, okay. Habitu, habitu, ja. Me gjë habitu duke u komitë. Wow. Pashte. Dhe shikot televizionin, ha. Po, dhe në momentin që ti lexon atë tekstin e karaokes aty kur ndalon teksti aty ti duhet ta vazhdosh këngën vet. Në qoftë se nuk e di, do të bëj diçka me këtë mikrofon. Të bëhet një lavazh nga miku jon mikrofoni. Okej, regjia. Me këngën e parë, dhurata Dora. Ok, ti haro, vazhdo. Fillojmë regjia, lutem. Ok, interpreto, luaj për kamerë. Një sekund, po. Haro. Se do bëhet pis vajzave. Interpreto. Jepi. Po ima të mirën tënde, jepi. Kur ti je, kohë nga pjesa, me njoja vesh, me ty njëna vesh, janë ndimo do nga. Për t'i kisha dhën edhe djeta. Ulo mos qitë dhën pak. Kom me nuk që na dy që na pasion. Edhe nuk më lëndon. Okej. U dojsh! U dojsh, po përso u dojsh e këshu mërë? Se mos e një mërë, jështë amër idiot, o idiot. Kam për të vazhdoar, kam për të vazhdoar emisioni, më fa. Një sekund, Benjat se... O dojsh. Oke, po shumë më stres, po shumë. Oke. Dhe mi stresa. Oke. Ik shko laud. Oke, Meg, u mendoj se ky mikrofon ka fuqi dhe për ty. Po ka fuqi ashi gjenika që është. Oke. Ashi gjenika. Si, është bio mo. Është bio. Është mbledhur. Dale bien. E kemi mbledhur Ali. Ka se raundi Donaldi me dorën e vet. Oke. Regjia, të lutem ndihmoni me materialin e Megit. Meg. Bismillah. Trego vetë. Regjia, do një fazoletë. Trego vetë. Po nisi të këngë që unë e di. Okej. Jo. Po tallë. Se u duk si një djalë. We found love. Vazhdo. Yellow diamonds in the light. And we're standing side by side. As your shadow crosses mine. What it takes to come alive. But I gotta let it go. Bravo, Mickey! Yo, Pippi, it's a best thing I just said. We found love in a hopeless place. I did. Okay, vazhdo, vazhdo. We found love, it's the way I'm feeling. Yo! Hey, un gatrove. Hey! Yo! For cops, for cops, and dinto, cops! And dinto! Sa të pa drejtja mikrofon ato komo i me. Jo, se ka pajnë o me unë, është i pa drejt mikrofoni. E, po vajzë që e ka këtu i thotë, jo! Vetëm Megi nga barë. Mos, që më bëndi, mos! Që gjele vetëm që t'je su. Që se më bëndi që e këshu. Shadhe Benjat. Meg, regulo mikrofonin që mos të bëjmë ndëryrje. Po zemra, po kjo shumë është. Po shumë është pra, se e një shumë të mira të dyja. Shumë është dele, ha. Oke, Benjat, kjo është një këngë shumë e njohur ruse, tradicionale. Ha, njohë sigurisht. Që duhet a njini që të gjithë besoj, dhe këndoj që të gjithë së bashku. Oke, shkojmë. Hajde, një gati. Osa e bukur shkjo, le zoha. Keni muzikën, ju lutëm. Jepi qik. Kalos, kalos. Hej, një. Apodala minja, apodala. Hej, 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 hej. Ja dhe kjo si Megi, ja dhe kjo si Megi. Oke, po se na u dojtë, mos! Mos! O
Osjel Banik. Osjel Banik. Osjel Banik. Osjel Banik. Nuk e kuptoj mikrofonit të... Romeo, nuk e kuptoj të rites në Itali dhe mos të... Mos të dish këngët ruse, vetëm Benjate ka parë. Do të bojt pesh, moj, do të bojt pesh. Mirë, moj, mirë. Mirë, moj, mirë, mirë. Mirë, moj. Kjo është djerës, është djerës, është djerës. Po është publik, o të bëjës një gjithë poshtë, të ratë jam gati. Këtë ratë kemi zjedhur një këngë shumë të njohë realisht, po ruse, por jo jo, realisht, gjithë njerëzit... Ajde, këndojë ti me mua. Si, e këndojë në basë më pa tjetër, ajde, jepi. Ajde, këto, këto. Da ta regulloj këto, ajde. Ajde, këto, ajde. Këto, ajde. Këto, ajde. Këto, ajde. Këto, Gjeri? Bravo, le dikta! Oh, po këndore, bravo! Ok. Hey! Ok. Regjati volumi! Flori, salam! Me kemi rritë në Flori. Na, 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 na. Bravo. Gjeri? Aha. Bravo. Gjeri? Suspek baron kjoj Flori Salam. Po pëse baron kjoj shpek kjoj Flori Salam, jo? Ta kështë gjatë dhe qiko, bërë. Qa thua tje, pesi e këndoj kjo, si do reziston të, jenë të reziton. Ajde, budala. Okej, mirë, mirë. Okej, goca të shkoj të lajnë, ti për cjelim. Marum neve, ka qishte. Po ka qishte, ju kënashtë në qishte. Si ka qishte, po e bërë këtë të shketin. Si ka qishte, jenë të resi. Putin e jenë këng ekstra. Jo, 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 ka qishte. Ka qishte, okej. Okej, falenderoj Megin. Megi, të lumë të goja. Falenderi. Benjar, të lumë të goja. Falenderi, falenderi. Shumë që isit sot me ne. I falenderojmë. I falenderojmë Vajta, Megin edhe Benjatën. U knaqëm shumë, shpesoj që dhe ju t'jeni knaqëm. Ja, Megin do t'a marri me vete këtë besoj. Si suvenir, pa tjetër. Dhe ne sa të njojnë njëra tjetër me mikrofonin, unë them të kalojmë në një atësishë shumë të skutë për publicitare.